Qendra për Kulturë Ulqi në bashkëpunim me Oqën Art Club me rastin e 25 vjetorit të zgjedhjeve të para pluraliste në Mal të Zi kanë organizuar tryezën e rrumbullakut me temë shqiptarën dhe pluralizmi në Mal të Zi nga viti 1990 deri në vitin 2015. Kryetari i Këshillit Organizativ Dr. Nail Draga bëri hapjen e tij me anë të një rezumeje politike të këtyre viteve. Pikërisht në ditën e sotme, 25 vjet më parë, me 9 tetor të vitit 1990, janë mbajtur zgjedhjet e para pluraliste në Mal të Zi. Ishin këto zgjedhjet e para, ku qytetarët për të parën herë zgjohen në mënyrë të drejtë për drejtë, përfaqësuesit e tyre përmes votës së lirë, si përfaqësues të subjekteve të ndryshme politike. Zgjedhjet u mbajtën në të dy nivelet, atë lokal dhe qendror, ku me pas u bë konstituimi i kuvendeve përkatëse, duke zgjedhur përfaqësuesit e tyre në organet ekzekutive. Në këtë zgjedhje, morën pjesë edhe shqiptarët e Mal të Zi, duke u bërë pjesë e mozaikut pluralist. Por para se të mbahen këtë zgjedhje, shqiptarët, varësisht prej rrethanave shoqërore në sistemin monist, hezituan në formimin e subjektit të tyre politik. Tubimi i parë, pluralist të shqiptarët u mbajt në Ulqin me 26 gusht 1990 në sallën e madhe të komunës së Ulqinit, duke themeluar Forumin Demokratik të Shqiptarëve në Mal të Zi. Ishte ky një moment dhe ngjarje veçantë për shqiptarët, sepse për të parën herë morën guxim dhe formuan një subjekt jo partijak, për të parën herë jashtë strukturave të pushtetit të kohës. Po ashtu, atë ditë, një grup qytetarësh, pjesëmarrës në këtë takim të forumit, me pas një shtëpi private në Kodra Ulqin, themeluan Këshillin Ndërtues për themelimin e subjektit politik të shqiptarëve në Mal të Zi. Ndërsa ditë më pas, pikërisht në 9 shtator 1990 në Tus, u mbajt kuvendi themelues i këtij subjekti politik me emrin Lidhja Demokratike në Mal të Zi, që ishte subjekti i parë politik i shqiptarëve në Mal të Zi. Dhe është pikërisht ky subjekt politik që u votu në mënyrë plebiscitare nga shqiptarët në zgjedhjet e 9 dhjetorit 1990, pra këtu e 25 vite më parë. Në të gjitha vendvotimet në vise shqiptare në Mal të Zi. Kështu, në zgjedhjet parlamentare, shqiptarët në koalicion me partinë e bosnjakëve, SDA, nga gjithsej 11 deputet, fituan 4 deputet, ndërsa në Ulqin fituan pushtetin me shumicë absolute. Po ashtu fituan këshilltarë në komuna tjera, ku shqiptarët janë popullsi e konsiderueshme. Me pas, janë formuar edhe subjekte të tjera politike të shqiptarëve në Mal të Zi, duke vendosur pluralizmin politik brenda komunitetit të shqiptarëve, janë pikërisht këto subjektet politike si Unioni Demokratik Shqiptarëve, Partia Prosperitet Demokratik, Forca Re Demokratike, Bashkimi Demokratik i Shqiptarëve, Iniciativa Qytetare, Alternativa Shqiptare e tjerë, që kanë marrë pjesë në zgjedhjet e tjera lokale parlamentare në këto 25 vite në mënyrë të vetme apo në koalicione. Emigrimi i shqiptarëve nga Mali i Zi nuk është me dukuri por fenomen shqetësues që nuk ka të ndalur, ku nuk do të kalojë shumë kohë, ku shqiptarët nga Mali i Zi më shumë do të ketë në botën e jashtme se sa në viset tona autoktone. Andaj, çështje parsorë për gjithë ne duhet të jetë mbijetesa në hapësirën etnogeografike shqiptare, tash e në të ardhmen, si qytetarë të barabartë, me identitet, duke krijuar kushte optimale për jetë e jo politizimi i raporteve shoqërore për interesa personale, partijake e klanore. Nuk ka dilemë se koha për 25 vitesh është e mjaftueshme për të parë si ishim, si jemi dhe si duhet të jemi në raport me veten dhe me të tjerët. Gjatë kësaj periudhe 25 vjeçare, shqiptarët kanë dhënë kontribut në demokratizimin e skenës politike në Mal të Zi. Madje, shqiptarët ishin vendimtar me votën e tyre në pavarësinë e Mal të Zi në 21 maj 2006. Por, ky kontribut ende nuk është shpërbyer në avancimin e pozitës së tyre në këtë vend. Gjithashtu në këtë tryezë foli edhe Alisale e shumë të ftuar të tjerë, siç ishte Albinot Maloku, politolog shumë i njohur nga Kosova, i cili kishte ardhur enkas për këtë takim. Ai në fjalimin e tij kishte tezën se sa janë prezent shqiptarët në Mal të Zi në mediat e Republikës së Kosovës. Unë fundosh me u koncentru të ajo se so janë prezent shqiptarët
në Maltezi në mediat e Republikës së Kosovës. Më ka interesu kjo çështje pas një analize, si me thonë, spontane të komunikimit tem me studentë të universitetet të ndryshme në Prishtinë. Për rujt protokolli, unë do t'i referohem edhe punimit, mirë po para praktisht du të them se proceset historiko-politike të Malit të Zi, pa dyshim i përshkon edhe populli autokton shqiptar i këtij shteti. Prej Dukës, përmes Zetës, e deri te Mali i Zi, sot shqiptarët janë pjesë e pandashme të gjitha proceseve politike të kësaj pjese të Ballkanit Perëndimor. Nisur nga kjo, Mali i Zi, si politikë ditore, por edhe si shtet, duhet ta njeh këtë fakt. Përderisa nuk e njeh këtë fakt, mozaikun e vetë të prezantimit si shtet qytetar, multikultural, e mbi gjitha demokrat, nisur nga fakti e periudhës së pluralizmit për cilën po flasim, ajo nuk do ta kompletoj këtë mozaik. Ajo çfarë do të diskutoj, siç e thash në fillim, është gjithherë nisur nga përvoja dhe interesi janë për shqiptarët që jetojnë në Ballkan, më konkretisht për temën fjalë për ata të cilët jetojnë në shtetin e Malit të Zi. Siç e dini, Republika e Kosovës edhe përmes kushtetutës të saj është e përcaktuar për raporte të mira ndërfqinësore, pavarësisht faktit që shteti i Malit të Zi disa herë ka pasur kurrëzime ndaj Republikës së Kosovës, mirë po ajo është e përcaktuar që të ketë këto raporte. Njëkohësisht, unë jam kritik ndaj qeverisë në Prishtinë, e cila nuk arrin ta tejkalojë këtë, si më thon, kurtoazi kushtetuese të vetën në raport me interesin e saj për shqiptarët në Maltezi. Dhe kjo kritik niset nga fakti që shteti i Kosovës duhet të mos i trajtojë shqiptarët vetëm në aspektin e kurtoazisë, mirë po të inicojë, të shtyjë, të angazhojë mundësi shtesë që janë në sektorin e informimit dhe të informacionit për shqiptarët që jetojnë në hapësirën e Malit të Zi. Ajo që mungon në këtë sens është angazhimi më i madh i mediave të Kosovës për ta informuar qytetarin për gjendjen, pozitën, sfidat, politikën ditore dhe angazhimet e shqiptarëve në Malit të Zi. Ju e dini fort mirë, mediat e Republikës Kosovës nuk është që nuk e prezantojnë shqiptarin e Malit të Zi. Mirë po unë jam i pak kënaqur për faktin që prezenca e shqiptarëve në mediat në Kosovë bëhet vetëm kur ka takime zyrtare, kur ka vizita të lidershipit politik shqiptar të Malit të Zi në Prishtinë, kur ka ngjarje evente të caktuara të nivelit zyrtar dhe periudha më e ngjeshur cilën e prezanton media e Kosovës fuqinë dhe shqiptar Malzion, periudhat e sezonit turistik. Nga prevoja e më po flas në 2009 kur kam vizituar çdo pjesë të hapësirës shqiptare në Mal të Zi. Unë në 2009 kam menduar që fuqini është vetëm te plazhi. Dhe shka shumë për i tyne studentët edhe njerëzve qytetarëve të tjerë në Kosovë që vetëm atë ide e kanë. E kanë idenë cila është oferta turistike. Mirë po, unë po flas për temën, në këtë kontekst kom bo një vullumtim krejt spontan me disa studentë të Universitetit të Prishtinës. Dhe unë atë kom pyet për disa pyetje, cilat kanë qenë të pak planifikume, në kuptimin e rregullimit të anketës së caktuar, dhe përgjigjet kanë qenë edhe interesante. Çdo cilat më ka bënë me mendu që Kosova e ka një faj, po njëkohësisht e ka një faj edhe spektri politik në Mal të Zi, shqiptar po flas. Pse e ka këtë faj? 25 vite pluralizëm. Pavarësisht faktit që unë duhet të shoj një koment këtu, shqiptarët gjithandej e kanë keq kuptuar dhe keq përdorur pluralizmin politik. Në këtë kontekst, shqiptarët e Malit të Zi duhet të ndalojnë ta trajtojnë veten si periferi hapësirës shqiptare. Ata duhet të imponohen të jenë prezencë qendre hapësirës shqiptare. Të imponohen, po them. Për arsye se deri më tani, edhe 25 vite pas pluralizmit, pas demokracisë, pas tentativa për integrime europiane, integrime të caktuara multikulturore, shqiptarët në Mal të Zi, përveç se pluralizmin e kanë keq kuptuar, siç e ta ndesin Prishtinën në Tiranë, ata nuk imponohen. Imponimi bëhet që spektri politik dhe lukin në Mal të Zi, për arsye se aty isha dhe po njëjta
gjendje është edhe atje për mos tentimin për më imponu, kurse Prishtina zyrtare vetëm e keq përdoron, po them dojza, për të balancu veriun me lugime. Mediat në Republikën e Malit të Zi, konkretisht tek shqiptarët, duhet të imponohen që ju një televizion që e keni, ai televizion të merë mundësi të jetë pjesë prezente e kablorit, e kanalive që ofrohen përmes kablorëve në Republikën e Kosovës, dhe qytetarët e Republikës Kosovës dinë se cili është moti në uqinë sot. Po jo të lexojmë vetëm për situata shumë specifike ose emisione argëtuese gjatë sezonit turistik. Këto mund ta bëjë edhe uqini, këto mund ta bëjë edhe spektri politik në uqin. Pra, që në çdo moment të imponojë se media këtu të depërtojë atje. Në këtë tryezë të rrumbullakut morën pjesë përfaqësues të subjekteve politike të shqiptarëve në Malë të Zi, Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve, intelektual, analist, mediat, shoqëria civile si edhe nga diaspora, ku patën mundësi të diskutonin 32 teza. Gjithashtu pjesëmarrësit në diskutim paraqiten pikpamjet e tyre për çështjet përkatëse. Më pas, tekstet e shkruara do të dorëzohen për botim të veçantë në gjuhën shqipe me përmbledhje në gjuhën malazeze dhe angleze me afat prej 60 ditësh.